Ilaçi kundër akneve në trup. Sa i përket akneve në trup, këshilla më e mirë që mund t'ju japim është të bëni një kontroll mjekësor tek mjeku specialist. Kështu do të mund të identifikoni llojin e lëkurës tuaj dhe se çfarë nevojitet saktësisht për shqetësimin tuaj. Mos harroni, mund të vinë si pasojë një çrregullimi hormonal. Prandaj, zgjidhja e problemit mund të jetë shumë e thellë siç duhet. Ja ku do të gjeni tre zgjidhje të mundshme, fal të cilave njerëzit shprehen se kanë arritur të reduktojnë aknet në trup. Sapuni zi afrikan është i përshtatshëm për çdo lëkurë dhe mjaft i pasur me antioksidant. Ai gjithashtu redukton sasinë e yndyrës në trup dhe madje ndihmon në përmirësimin e ekzemës. Thuhet se vaj kamforit është mjeku më i mirë i kujdo që ka një lëkurë të yndyrshme. Do të mundësoj vrasjen e baktereve që shkaktojnë krijimin e akneve. Ky vaj mund të jetë pak i ashpër për lëkurën e thatë, ndaj përdoreni në mënyrë të moderuar. Produkte të cilat përmbajnë acidin salicilik janë po ashtu të këshillueshme. Dermatologët thonë se acidi në fjalë mundëson një depërtim dhe pastrim të thellë të lëkurës.